situata jashtë kontrollit në Big Brother VIP. Dea Michel drejt largimit nga shtëpia shpërthen në lot. Ja ç'po ndodh. Situata të pazakonta po ndodhi në këtë Big Brother VIP. Konkurentët po vendosin një nga një të largohen nga shtëpia. Pas bledi manës mbrëmjen e djeshme ditën e sotme ka kërkuar të largohet edhe Dea Michel. Edhe kjo për shkak se ka patur një debat me Emirjonën dhe shkak është bërë lavatriçja. Përmes një zarfi, vëllai i madh njoftoi largimin e Valbonës nga shtëpia sepse ka një person nga familja të ushtruar në spital. Pas leximit të zarfit, Valbona la shtëpinë dhe u takua me Oltën dhe Luizit. Ndërkohë, Dea Michel më pas ka shpërthyer në lot për shkak të zënkës që pati me Emirjonën. A do ta lërdhë ajo shtëpinë Big Brother VIP Albania?